Pak ditë më parë, Bashkia e Durrësit nëpërmjet një postimi në faqen e saj zyrtare në Facebook njoftoi për zhvillimin e dëgjesës publike në lidhje me projektin e restaurimit dhe rikualifikimit urban të zonës së ardhshme Tit Durrës. Në këtë takim, sipas postimit të Bashkisë, ishte pjesëmarrëse ministrja e Kulturës Elva Margariti, përfaqësues të Fondacionit Shqiptar Amerikan për Zhvillim, arkitekt, antar të Këshillit Bashkiak, qytetar dhe përfaqësues të bizneseve të zonës. Në lidhje me organizimin e këtij takimi, kryetari i shoqatës Durrësi Autokton, Abdullah Deli Alisi, bën me dije se nuk është njoftuar kjo shoqatë, për vetë rëndësinë që ka takimi për qytetin, por as ai si banor i zonës. Me keqardhje them që për këtë dëgjesë unë nuk kam pasur informacion zyrtar që duhet merresha pjesë ose si kryetari i shoqatës Durrësi ose si banor i kësaj zone. Por me gjithë atë, unë ndjeva si detyrë qytetare që t'ishe i pranishëm në këtë takim që ishe zhvilluar, që u zhvillua midis banorëve të zonës, ministres së kulturës edhe kryetares bashkisë. Sipas ti, nuk është hera e parë që kjo ndodh me shoqatën Durrësi Autokton. Unë kam 2 vjet që jem në pozicionin e kryetarit të shoqatës Durrësi Autokton dhe ka qenë praktik e njohur që shoqata ishte vazhdimisht e pranishme në projektet madhore që bënte bashkia lidhur me qytetin. Por u bë 2 vjet që shoqata nuk thritet në diskutimin e këtyre projekteve që kanë lidhje me qytetin e Durrësit. Ai sjell dhe vëmendje të opinionit publik se më parë shoqata ka qenë në çdo takim të rëndësishëm ku janë diskutuar projekte madhore për qytetin. Në vitin 2000, jo vetëm që u bërë pjesë e kësaj shoqata, por në lidhje me USAID-in dhe Bashkinë e Durrësit, ne si banorë të kësaj zone kemi shti nga 400 dollarë secili, do të thonë vetëm ke shtëpia ime e shti 800 dollarë për restaurimin e bulevardit. Për ta qujtë si pjesë të vetë pronës së bulevardit, qytetarët ta ndjeshin vetën si pronarët edhe të bulevardit edhe të kësaj pranë dhe u bë kjo praktik në lidhje me USAID-in, që 10% të ardhurat paguheshin nga pronarët dhe pjesa tjetër bashkia dhe USAID-i. Kjo nuk ka ndodhur më që shoqata Durrësit jetë e pranishme në diskutimet e projekteve madhore për qytetin. Deli Alisi thekson se shoqata i ka të gjitha kapacitetet njerëzore që t'i japin mendime profesionale dhe këtë ka kërkuar dhe me dëgjesën e zhvilluar. Unë thjesht kam diskutuar aty për midis me dhe kryetares bashkisë ministres dhe i kërkova që për të tilla raste duhet një transparencë me shoqatën, sepse shoqata brenda gjirit të saj ka arkeolog, ka historian, ka inxhinier, ka njerëz shumë profesionistë që e njohin shumë mirë situatën, çështjen, prandaj do të ishte shumë e mirë që të merreshim mendim aty ne. Ministria u përgjigj që nuk mund të vishim neve pa projekt në dorë, por faktikisht kur ka marru projekti është e kot pasaj diskutimi, kështu që vjet me projekti dhe diskutohet, natyrisht që vendimarrja është e organeve të pushtetit vendor dhe qendror, por ideja do t'i jepesh nga specialistët që ishin në shoqata. Kjo është ideja ime, që shoqata të dihet e pranishme, mos anashkalohet për të tilla projekte të mëdha. Projekti restaurimit dhe rikualifikimit urban të zonës së ardhshme Tit Durrës ndodhet brenda zonës arkeologjike A në qytet.